Mirëmëngjes Adiola. Mirëmëngjes Loneta, mirëmëngjes Rinaldo. Si do ta kemi javën në vim se sot ka nisur dita me shi e me gjyma. Në fakt nuk është një javë aq premtuese për sa i përket rreshjeve, pasi pavarësisht se presim një përmirësim të situatës së motit, sërish rreshjet do të mbeten prezente gjatë gjithë javës. Nuk do të jenë me këtë intensitetin e rreshjeve që i kemi sot, pasi në të gjithë vendin dita e sotme do të paraqitet me rreshje mesatare dhe her pas here bëhen intensive, kur në zonat urbane, kryesisht në qytetet e ulëtësirës perëndimore, rrezikohen edhe përmbytje të përkohshme. Fatmirësisht, situata përmirësohet gjatë orëve të mbrëmjes së ditës së hënë, duke bërë që e marta deri ditën e njëjtë, edhe pse rreshjet do të mbeten prezente në vend, do të jenë në sasi më të pakët, her pas here do të kemi intervale me kthjellime, ndërsa në zonat malore, presim që të kemi rënje dëbore, pasi do të kemi dhe rënje të ndjeshme të temperaturave të ajrit. E premtja, sërish në rikthejnë rreshjet intensive në të gjithë vendin tonë. Kështu që nuk është një situatë e favorshme dhe me rreshjet që do të bijen deri në datën 10, parashikohet që të plotësohet dhe lehtësisht në zonat veri perëndimore të i kalohet kuota mujore për sa i përket muajt dhjetor. Ndërsa, për sa i përket temperaturave të ajrit gjatë javës, sot edhe nesër vlera termike do të mbeten disi të larta orët e para të ditës, duke bërë që vlera ditore të luhaten nga 3 vlera më ulët, ndërsa maksimumi deri në 14 gradë Celsius. Dita e mërkurë dhe në vind do të na sjellë rënje të ndjeshme të temperaturave, ku termometri zbret në minus 4 në zonat malore, ndërsa maksimumi jo më shumë se 12 gradë Celsius. E qartë, Adiola, do të kemi rrezik për përmbytje, se përmende që do të ketë një sasi të shtuar në 10 ditë e para do të bjerë gjithë mesatarja e muajit dhjetor. A rrezikon që të përmbytet pjesa veri perëndimore? Në fakt, si që thash edhe më herët, për shkak të sasis të konsiderushme të rreshjeve në një kohë kaq të shkurtër dhe sidomos rreshjet intensive që kanë përfshirë vendin tonë duke filluar nga mbrëmja e djeshme, po ashtu edhe sot, rrezikohen përmbytje të përkohshme në disa qytete të ulëtësirës perëndimore, në një pjesë të mirë të qyteteve të ulëtësirës perëndimore, të cilët her pas here kanë problematika për shkak të rreshjeve intensive, jo vetëm gjatë dhjetorit, por në momentin që kanë rreshje intensive kanë jo pak problematika të përkohshme. Fatmirësisht, siç e thash, situata përmirësohet, edhe pse gjatë 10 ditë të parë, siç e tham, te kalohet lehtësisht norma mujore për zonat veri perëndimore dhe për disa zona të Shqipërisë. Kështu që rreshjet e rëna mbas datës 10 janë të pritës për vendin tonë. Aty së mban më ujë, pastaj është ajo pika që derdhet gota. Mirë, do të shkojmë pak edhe me informacionet për Kosovën dhe Maqedoninë e Veriut, Adiola. Edhe për sa i përket vendeve të rajonit, Republika e Kosovës dhe Maqedonisë së Veriut sot paraqiten me rreshje intensive, kryesisht rreshje shiu, por nuk do të mungojnë as rreshjet e dëborës. Përmirësohet situata gjatë orëve të mbrëmjes dhe gjatë ditës së martë dhe të mërkurë, ku do të kemi rreshje dëbore, por do të jenë në sasi më të pakët në territorin e Kosovës dhe Maqedonisë së Veriut. Rreshjet e dëborës i presin më shumë pas ditës së martë për shkak të rënjes së ndjeshme të vlerave termike, duke qenë se termometri zbret në minus 6 apo minus 7 gradë Celsius gjatë orëve të natës dhe mëngjesit, ndërsa maksimumi parashikoj deri në 4 gradë Celsius në Republikën e Kosovës dhe Maqedonisë së Veriut. Kështu që edhe aty paraqitet pak a shumë e njëjta situatë, me motë paqëndrueshëm, me rreshje shiu, dëbore dhe rënje të ndjeshme të temperaturave pas ditës së mërkurë. Do thoja edhe një gjë për sa i përket territorit shqiptar, do të kemi problematik gjatë kësaj jave edhe parametrin e erës, kryesisht në det të hapur ku shpejtësia e saj do të jetë 5-70 km në orë në episode të veçanta, duke shkaktuar problematika në trafikun detar. Po kur pritet të përfundojë gjithë kjo periudhë me rreshje, temperatura të ulta dhe erë të fortë, Adiola? Të paktën deri në fundjavë, ne presim që të mbetem në ndikimin e masave ajrore të paqëndrueshme, të cilat do të na sjellin her pas here rreshje.
Është ende herët për të folur për një përmirësim të dukshëm të kushteve të motit, pasi dhjetori ka hyrë dhe presim që të përfundoj me tiparet e tij klimatike, ku her pasere do të kemi prezencë të reshjeve, të temperaturave të ulta, të stuhive të erës, kështu që ka hyrë një dhjetor klasik dhe paka shumë do të mbyllet me të njëjta tipare, edhe pse her pasere do të kemi shkoputje 3-4 ditore, ku do të marim frym lehtësisht dhe do të kemi përmirësim të motit. E qartë. A mund të shpresojmë për pak borë edhe në Tiranë, Adiola, apo edhe për këtë është herët për të folur, për këtë dhjetor? Për dhjetorin është ende herët dhe nuk presim që të kemi reshje dëbore në Tiranë. Vetëm në zonën e Dajtit do të kemi shfaqje të dëborës si që patëm javën e kaluar. E qartë, por në... Prit, kam edhe një pyetje tjetër. Vazhdo në pyetje. Po, sigurisht. Kjo është pyetja më e rëndësishme tani. Në zonat malore dhe në zonën juglindore, do të ketë rreshje të konsiderueshme me bore apo janë normale për këtë periudhë? Mund të rrezikojmë bllokime të zonave të caktuara për shkak të rreshjeve të borës? Për sa i përket rreshjeve të dëborës, siç e tham, ne i presim gjatë natës së ditës së marrë duke u gdhir dita e mërkurë dhe në vijim të javës për shkak të rënjes së temperaturave dhe do të përfshijnë gjithë zonën malore, veriun, verilindjen edhe zonat juglindore. Sigurisht që zonat të cilat presim gjatë këtij episodi nuk është se do të marrin ndonjë sasi shumë të madhe të rreshjeve të dëborës, por që ka zona të cilat bllokojnë edhe me 10 cm dëborë. Kështu që duhen marr masa, nuk është keq asnjëherë. E qartë. Ta falenderoj. Tani faleminderit. Adiola, ne falenderojmë shumë për këtë ndërhyrje mëngjesin e sotëm në mënyrë që të parashikojmë edhe javën se çfarë na pret sa i takon kushteve atmosferike. Faleminderit juve, një javë të mbarë.